Nga mesha mbajtër pasdite në sejndes në katedralin e Shkodrës, arqipeshi i diocezës Shkodër-Pult, Zotë Angjëlo Masafra, përcodhi mesazhe për studentët për përmirësimin e shoqërisë dhe undal të largimit të rinjve nga Shqipëria. Realiteti mund të ndryshojë angazhimin tuaj dhe jo me largimin nga vendi, u shpreh Masafra. Në fushën e universitetit, ju studentët e krishterë, keni mundësi që të kërkoni të zbatohet të ki pak taksimorë ku, së bashku me brezat që ju janë paraprirë dhe që tani janë doshentën tuaj, mund të arsyetoni së bashku dhe të diskutoni se si ta përmirësojmë shoqërinë tonë. Por kjo kërkon edhe një angazhim serios në formim kulturor, në përgatitjen akademike, në krimtarin e ideve të reja dhe në undësit e zhvillimit. E dim të gjithë se sa njerëzit janë duke u larguar nga Shqipëria. Ndoshta edhe shumë për jush kanë në dëshirë të largohen. Por realiteti mund të ndryshoj me angazhime së cilit dhe jo me largimi nga këtu. Pshën gjën pali dytë në Banjaluka pësri speshere këtë gjë. Në 2002 isha edhe u në Banjaluk, në Bosnë e Zekovina, tha të rinjeve, o të rinjt, mos e mendoni se probleme në tuaj do të zgjidhë gjithë të huajt. Ju do të jeni aktor e protagonistë në ndryshimin e vendin tuaj. Le të pranojmë këtë ftesë i Shën Gjon Pali II. Edhe kjo është pjesa e misionit të krishterit, ta bëni botën në të cilën jetoni një vend më të mirë. Dhe mënyra për të bërë ata është ajo që Jezusi sapo na tha me shembullin dhe fjalën e tij.